نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Të ndëruar vëllezër xhamatlinj, të ndëruar besimtar, si çdo herë falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut, krijuesit gjithësisë, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndim kërkojmë. Salavatet, përshëndetjet ja dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan për e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e kiametit. Të ndëruar vlezër gjematlin, të ndëruar besimtar, prej sot, vetëm se jemi afër shumë 10 netshit fundit Ramazan, andaj të ndëruar vlezër të pranishëm këtu në këtë objekt dhe shikuesve në përmes rjetit social, se pare i përkujtoj vetën, pasta ju përkujtojmë, se finalja e kupës, se finalja e kupës së ahiretit, ja edhe ca dit po ja filon, ekskluzivisht në 10 netshin e fundit të Ramazanit. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam: Yushiku 'ibadi as-salihun an yulqu 'anhum al-ma'unata wal-adha." Allahu subhanahu wa ta'ala, citat është duke thënë kështu: وَيَصِيرُ إِلَيْكِ يُزَيِّنُ الْجَنَّةَ وَيَعْلَمُ أَنَّ عِبَادَهُ فِي أَذَى. Allahu subhanu wa ta'ala, të ndëruar vlezër gjematlin, në gjdo dit pre ditve të Ramazanit e zbukuron gjennetin. Qka bon? E zbukuron gjennetin e vetë që i ka kriju Allahu subhanu wa ta'ala. Për e zbukuron, për kanë? Po e zbukuron për agjëruesit. Po e zbukuron për ata që kanë mundim gjatë agjërimit. Nuk është lehtë për t'u larguar prej ushqimeve, prej halalëve gjatë ditës, prej agimit deri në ezanin e akshamit. Deri në perëndimin e diellit. Nuk është lehtë këtë urdhër të Allahut subhanahu wa taala me qenë vend. Allahu t'i thot gjenetit, zbukuroju, zbukuroju për ropët e mi, për ata të cilet pa agjerojnë, sepse dhe pak mundimi tyre, do t'kalon, dhe do t'vinë tek ti, zbukuroju o gjenet. Ashtu si që Allahu subhanu wa ta'ala në çdo natë prej nedve të Ramazanit, liron njerëz nga zjarmi gjehenemit. Të ndëruar vlezër gjematlinjë, fi sahih al-Muslim, në sahihun e muslimit, transmetohet se Aisha radiallahu anha kalet, ka thon Aisha radiallahu anha, bashortja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fil amali fiha akthar min ghayriha. Pejgamberi alaihi salatu wassalam angazhohej në 10 netshin e fundit, në 10 ditshin e fundit me ibadete dhe me vepra të mira më shumë se sa në ditët tjera të Ramazanit. Gjithashtu Aisha radiallahu anha kalet: kanë nëbiju sallallahu alaihi wasallam idha dekhalit il ashr i qtehede wa salla wa shede mizar wa ahja lejlehu wa ajka dhe ahle. I dërguar juaj Muhammedi alayhi salatu wasalam,
që të gjithë ne dhe ky ummet e ka shembull, e ka mostër kon të dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne kemi shembull Resulullahun sallallahu alaihi wasallam. Shembull në raport për ibadetet të cilat i afrojmë Allahut xhalleshanu ve xhellalu. Aisha radhiyallahu anha tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vazhdonin të hynin 10 netësh i fundit Ramazanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ngjallte netët e fundit Ramazan me çka ngjallte? Me ibadet. Me ibadet, me adhurime të lloj-llojshme. Wa iqadha ahla, dhe e ngrit ke familjen e vet, e çonte prej gjumit familjen e vet për mu kyç në namaz, me fal namaz natë. Me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Wa shadda mizara, dhe e shtrëngonte rrypin e tij, do të thot u largonte nga gratë e veta. Vetëm se vetëm për mu izolu, me adhuru Allahun subhanahu wa taala për arsye sepse në 10 netëshin e fundit të ndëruar vëllezër gjendet nata e kadrit, që shpërblimi i saj është më shumë se nimi muaj, apo më shumë se sa 83 vite. Ibadet, njeriu, sa po jeton njeriu në këtë dynja? 60, 70, 80, pastaj çka? Hajde thuaj deri 100. Pastaj çka? Po vdes, po shkon tek krijuesi. Do në thot, pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wasalam u përpjekte në 10 netëshin e fundit që ta gjallëronte, apo që ti gjallëronte netët me ibadet, dhe zgjonte familjen e tij nga gjumi për të falur, për të kërkuar falin nga Allahu, për të lexuar Kur'an, për të bërë ibadet, për të falë namaz natë dhe kështu të me radhë. Dhe shtrëngonte rrypin e tij, ashtu siç ka në hadithin e Aishës radhiyallahu anha. Të ndëruar vëllezër, në këtë drejtim duhet të bëjmë këtë sabër. Sepse nuk dihet a kemi me qenë gjallë deri në vitin tjetër Ramazan. Nuk dihet. Mos t'i lëm këto të mira të na kalojnë. Këto mirësi të na kalojnë, po t'i shfrytëzojmë. Të mundohemi që t'i shfrytëzojmë e mos të dembelohemi. Sepse dembelia vjen prej shejtanit. Të mundohemi asa kemi mundësi. Me lutje, me tespi, me sadaka, me veprat mira, me namaznate. Dhe kështu të më radhë, që të nëzëjmë natën e kadrit e të nabonë Allah subhanu wa ta'ala prej atyre njëzve që do t'i lirojnë nga zjarëmi gjehnemit e do t'i registroj inshallah në listën e banorve gjenetit. E lusim Allah inshallah të naboj prej ty në ja Rabbel Alemin. Allah subhanu wa ta'ala të ndëruar vlezër thot në Kur'an, wa mur ehleke bis salati was tabir alejha, urderoh familjen ton me namaz dhe bon sabër në këtë drejtim. Mi thënë gruët, që falë namaz? Që falë namazën e sabahot? Mi thënë bashkëshortës, hajde po falemi. 10 netë që i fundit, në dy, në tre i natës, para syfyrit, pas syfyrit dy reqat, para syfyrit dy reqat, dhe kështu të merad, namazit të ravive, ledzimi Kuranit, në 10 netëshin e fundit të ndëruar vleze, duhet të ashtojmë dozën e ibadeteve, sepse, vetëm se, gjindet nata e kadrit. Por kur është ajo natë, ne nuk e dim. Shka thonë pejgamberi a.s. il temisuha, fil asher. Ka thonë, mundoni që ta gjeni natën e kadrit në 10 netëshin e fundit, në netët tek. Në netët tek, 21, 25, 27, 29. Do të më këni gatshëm. Gjua jote duhet me qenë me përplot, me dhikër, e lagur. Gjua jote duhet me qenë e lagur për i përmendje se Allahot subhanu të la. Pastaj, mu pëndu të Allahu Gjelle Gjelalu, me kërku fali që edhe pas mujtë Ramazanit, Allah me ta mundësu me hesnë në këtë rrugë. Ashtu sigur që e ka adhuru Allahun dhe i ke shfrytzu këto të mira gjatë mujtë Ramazan, se Zoti Ramazanit është edhe pas mujtë Ramazan, egziston edhe pas mujtë Ramazan. Zoti Ramazanit këti mujt është edhe Zoti 11 mujtëve tjerë. Gjithashtu, të ndëruar vlezët transmitohet se Aisha radiallahu anha ka thënë, kanë nëbiju sallallahu alaihi wasallam i'tikifu al-ashril awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka bëu i'tikaf,
e itikaf dhe në thot u ka izolu në gjami, në 10 metrin e fundit, s'ka dal hiq pi gjamis, edhe gratë e veta, edhe pre sahabve, edhe pi tabinve, është presionetit mu izolu në gjami. Ku është mundësia në atë gjami për mu izolu? Por, të e pas parasysh, jemi në një kom pandemie, edhe është ora policore, do më dhënë, në përgjësi në Gjermani, bune njët edhe për shtëpis tonë, dhe duke nejtë, pre mas namazet të ravive, për orës 12 apo një, me bune njët, sikur që jenë gjami, me adhuru Allahun subhanu vëtare me namaz, me dhikër, me lezim Kuranit, me lutje dhe kështët më radhe. Dhe kjo konsiderot e etikaf. Pejgamberi a.s. me gratë e veta, edhe sahabët u izolonin gjami, vetëm për Allahun, që të nëzinin natën e kadrit me ibadetet ndryshme. Me lutje, me lezim Kuranit dhe kështët më radhe. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. تني استغفر الله يكفر لكم ذنوبكم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.